Tani, mos harrojmë që të gjitha vendet anëtare të NATO-s, të gjitha vendet e BE-s, po besojnë gjithë botën kjo temë diskutohet sot. Edhe ato vende që janë larg zonës konfliktit, sigurisht diskutojnë në terma ekonomik. Se në fund fare, gjithë ky diskutim po ta përkthesh për ekonomi bëhet. Ekonominë e kuptoj. Për burime natyrore, për pasuri natyrore, për influenca të tilla. Sigurisht, pavarësisht se një vend i vogël, antar NATO, përveç solidaritetit të deklaruar, unë gjykoj, nuk e di se çfarë do të diskutohet, por tani kalojmë në terma politik, do të thënë pjesën po themi ushtarake. Potencialisht, do të thënë çfarë mund të diskutohet. Atëherë, në gjykimin tim, çfarë duhet bëhemi gati? Një nga gjërat e para që ka ndodhur sot, përveç lajmit të sulmit, të gjithë janë marrë me luhatjen e tregjeve. Dhe ka pasur gati një ngritje që në orët e para, diku ke 6% apo 7%, apo ndoshta edhe 10% të çmimit të naftës dhe nën produkteve të saj. Tani, sot është ndoshta momenti që klasa politike shqiptare të le të gjitha përplasjet, të gjitha debatet, të gjitha... Është në kulmin e vetë. Mërit, që pikërisht është në pikun e vetë. Unë nuk dua të them me këtë që të bëhemi motra e vlezëre, t'i lejmë për katësit politike. Por, në raport me këtë situatë, duhet i paraprim disa gjëra, për bëj një krasim. Mos në ndodhe ajo që në ndodhe me Covidin, që dilë të kryeministri e thotë, nuk duan maskat. Kjo është një grip i lehtë. Pastaj mas 2 muajsh nxori tanket në Tiranë për të luftuar Covidin. Kjo mund të ishte edhe nga padia. Do të ishte një situatë pa njohur për gjithë. Dakor. Po e ka për tani jemi në situatë ku besoj që Shqipëria ca ekspert, qoftë fushës ushtarake, qoftë diplomacisë, por qoftë të ekonomisë i ka. Për shembull, gjykimin tim, gjëja e parë që duhet bëj qeveria shqiptare është i parapri rritjes së çmimit të karburanteve. Të gjej burime të tjera ndoshta edhe për lëndën e parë për miellin, për burrin. Propozimi im do ishte të heqi çfarë? Të heqi taksën mbi karburantet, të paktën për një periudhë 6 muajore, një periudhë 1 vjeçare. Tulen ekspertët ekonomistë të gjitha krave, të pezullohen disa koncesione, disa projekte të cilat mund të hyjnë tek zona e luksit, reastaurime qendra qytetësh etj. Në mënyrë që ekonomia ne jemi ekonomi e vogël. U frenuam për shkak Covidit gati 2 vjet dhe shqyrë që kemi hyrë në një fazë rikuperimi. Një ndalim tjetër e ekonomisë shqiptare do të ishte me pasoja të pallogaritshme. Dhe një shoqëri e cila nuk ka ekonominë në rregull e ka vështirë pastaj të solidarizohet me një luftë që është mijëra kilometra larg kufit. Pavarësisht çfarë po diskutohet sot në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, qeveria sigurisht ka detyra, është, po, shiko, ka detyra konkrete për ekonominë. Shiko, duhet të jemi edhe korrektë. Ne që jemi këtu nuk kemi informacionin që ka presidenti i Republikës, informacionin që ka kryeministri. Ata diskutojnë edhe për çështje sigurie. Po, ne hamendsojmë për situatën apo çka marrim informacion nga media për situatën në Bosnjë-Hercegovinë.